Poshtyet sërish. Ja, ja, nuk kona, në dume, ne na lodh, me data, me orë tonën. Klientët e Veniso Group nuk arritën as kësaj radhe të takohen me menaxherën Estrida Bunjaku. Ata po pretendojnë se ajo u ka shumë para borxh, pasi banesat të cilat i bën pazar me të, e për cilat ajo u premtoi se do të kryen këtë verë, nuk u ndërtuan as pas 3 vjetëve. Blerësit e frustruar erdhën për herë të tretë shtëpia e familjes Bunjaku, por tash duket se e kanë për një mend. Si mori vesh, Estrida njoftoi policinë, gjëja se me këtë tubim ndaj saj po ushtrohet dhunë. Mbajtësit e rendit erdhën me nguti. Dale kamerën. Vjen me neve në stacion. Por pak më vonë atyre ju dhanë disa shpjegime. Po kena fol në rran burr, jo. Që 3 vjet o vlla. Që 3 vjet i shkojmë për ditë, si njerëz në shtëpi. E kur e morën vesh tër muhabetin e asaj që po ndodh këtu, policët ndërruan shasi. Po çaj bash janë pas afër neve. Kështu ka të bëj puna dhunës familje. Jo, jo, çfarë dhunë. Sidoqoftë që tjetë, përfaqësuesit e organeve të rendit nuk u takuan me ata që i therrën. Ja, ata janë mrenda, po këtë manipulus, këtë familja. Polisët i kem por jo dhe klientet e nervozuar. Ata vendosën të thërasin prapë Estridën. Estridën, ne im ka presim të shpia këtë, që sa im ka presim, që tu ne im ka presim, nuk livresim o pikdujt. Ja, po rren, ne Estridën, ne i këtu për i shojmë që për livresim për dhe të kreth. Këto fjallë nuk ishin të besueshme. Që ti prind të folin me neve, Estridën. Që ti dikon të fol me neve, që ti babin të fol me neve, që ne ka garantu. Kur atëherë dikush nga klientët që ende po rrinin këtu fjeti, e tjerë ndenjën zhuar. Rehatin u aprishën policët që u pa unë prapë këtu, sigurisht pas një thirje tjetër. Atëherë edhe u hap porta e shtëpis, doli nëna e Estridës, e cila kishte shëndruar e ngujuar tër ditën brenda. Sot kanë gjuajtur këtu ta shkojnë, pas që shkoj policia, këtu të dera. Por fshin thanë se nuk dëgjuan diçka të tillë. Unë nuk kam dëgjuar kur gjo. As ka po zbërtim, as me gura, as diçka, nuk po. Të bakënashurit shfryzuan këtë moment që të zihen me të mëshuarën. Mos e përmendit shpinë shqitjen e shpisë. Po që shpinë shqitjen e shpisë. Po që shpinë shqitjen e shpisë. E parët? E parët që ka jote? Situata nuk u zgjedh as kësaj radhe. Gruaja hyri në shtëpi e klientët e vajzës së saj mbetën jashtë gjithë natën. Ata i zuri këtu edhe lindja e diellit, duke shpresuar se do të mund ta shohin Estridën në mesditë siç ishte premtuar. Por klientët e Venisos u mashtruan sërish kur erdhi ky moment. A parë ti na ty lyp na kujt do tjetër? Parë në formë gjykatës. Parë ty ti komunon gjykatës. Nuk po vetëm gjykatën komunonin. Jo, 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 ty live kështu kena me të pa na krek. Hajde në orën 12, hajde në orën 12 po të pres. Ata nuk e dinë se ku ndodhet menaxherja e Veniso Group. Këtë fat nuk e di as policia. Pavarësisht se ndoshi gjithkohon këtë ngjarje, as Klan Kosova nuk arriti të kontaktojë me Estrida Bunjakun. Klientëve të saj u është rekomanduar nga prokuroria të ngrenë padi private në lidhje me rastin.